pushosh që është motoja këtij sezoni turistik të pazakont, ku pandemia koronavirusit detyron turizmin patriotik. Zyrtarizimi sezonit mes Shqipërisë e Kosovës bën bashkë në Shëngjin përfaqësues të dy qeverive dhe autoritete lokale të dyja vendeve. Rekomandimi është i thjesht, pushimet e verës në Shqipëri dhe ato të dimrit në Kosovë. Vërtet, ne jemi një kom, ne kemi një histori, andaj, unë ftojmë nga këtu të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që vërtet pushimet e tyre t'i kryejnë në plazhet, në vendet turistike të Shqipërisë, në qytetin shqiptar, sepse këtu përveç pushimit mund ta gjen edhe ngrohtësinë shpirtërore. Këtu ne ndihemi sikur në shtëpinë tonë dhe jemi shtëpinë tonë. Njëkohësisht, siç u bëi thirrje edhe vëllezërve tonë këtu nga Shqipëria, që pushimet dimërore sigurisht t'i kalojnë në shtetin e Kosovës. Për ministrin e turizmit dhe mjedisit Blendi Klosi, veçnjohës e bukurive të dy vendeve, ky sezon do të jetë edhe vlerësim për biznesin shqiptar që ka investuar qindra milion euro në këtë sektor. Kur më shumë se sot, ne na duhet bëhemi bashkë për luftuar një armik që ne i themi pa dukshëm, për që tani dukshëm, po dëmton turizmin dhe industrin e kaq shumë investimeve në këtë vit të vështirë për gjithë botën. Koha na dikton të jemi në lartësinë e përgjegjësisë për të përshtatur kushteve të reja, ku më e rëndësishme nga gjitha, padyshim, është siguria e jetës dhe siguria e njerëzve dhe vëllezërve tanë. Por ama, edhe në kushtet e ruajtjes strikte të jetës, ne mund kemi një sezon turistik të mirë, një sezon turistik të begat, një sezon turistik me halle dhe probleme, por një sezon turistik që do të mirëpresi të gjithë ata që duan të shfrytëzojnë këtë pasuri të madhe kombëtare që kemi së bashku. Bregdeti shqiptar, kryesisht Shëngjini, mbetet një prej destinacioneve kryesore të shqiptarëve të Kosovës për pushime verore, edhe këtë dëshmon rritja menihershme numrit të pushuesve menihere pas hapjes kufive.